Unë jam Shpresa Berisha, I kam 13 vjetë, vi një nga Kosova. Unë jam nxënës e klasës 5, e shkolla thirrët Selma Riza. Unë s'moj me shku për ditë shkollë, se I kam kushtet e rënda, se unë dal me prindim e mirë limenka, me mas pare si kena kushtet me përdime, me pagu kombin. Për dryshe familjes tem duhet me blioshen për veti, për shkollë, roba me ble. S'kam qënta, ka njerë duhet me shku pa qënë, me mojt libra në dorë e me shku. Kese me marë, tjetër, unë tash me kalëzu që kam rastin tem, kam prindit smu, vetë jam fëmi për nevojat veçanta, kam probleme me zemër, kre dhe me dorë, mirë po, kaj mi edhe limenka me prindit e me, veç për me vazhdu shkollimin tem, me mri andrën tem.